حي على الفلاح. إن الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وبعد. فلن درم الله نعم ضرور تبارك وتعالى i cili me këtë islam në kanë ndëruar dhe halalin e haramin në i kasë qaruar, e me tu dhe me ato i madhi Allah në kasë përvuar, se cilën rrugë po e ndjekë muslimanin këtë dynja, apo i jetën me Kur'an dhe simbas Kur'anit, simbas urdhrave të madhit Allah Azza wa Jall, dhe simbas porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo po i jap parësi unit dhe egos të tij, duke mos shikuar halalin nga harami, duke mos shikuar dhe mos dalluar rrugën e shëndosh legjitime nga ajo e ndaluar e smuar haram. Por më rëndësi për te është më ardhur deri të të mira të dynjas, e ato të mira të dynjas janë të mira në syë në shikim të parë si përfaqësisht, por brenda tyre më shefet një hidhrimit madhit Allah, brenda tyre më shefet më kati dhe hidhrimi i Allahut të madhruar, e dikur me vanë fshihet edhe gjehnemi Allahu na ruaj. Pas ta i bim salavat edhe selam lëzër musliman, bi Muhammed Mustafa në sallallahu aleyhi wa sallam, dhe mbi shok të ti besnik e të sinqert, dhe mbi të gjitha ta të cilët ndjekin, pasuan edhe pasojnë, rrugën e ati burët të madhë derën ditën e gjikimit. Pastaj të ndëruar vëllezër musliman, kemi folur për disa vese të këqia dhe të shëmtuara, të cilat e dëmtojnë në rëndë personalitetin e muslimanit, e zbehin dhe dëpsojnë zemrën e ti, ndoshta disa prej tyre edhe e vdesin atë zemër krejt. Në varet ai individ, ai musliman, sa është i dhanon mas atyre veseve, sa jetën me to, sa i madhran ato, sa është i zhytur në to, sa ka kujdes për to, se si i vlerësën ato dhe kështu më radhë, si mbas kësaj është edhe zbehja dhe smundja e zemrës së ti, janë edhe plagët të cilat i përjeton,
ajo zemër e ati muslimani. Me pak fjalë, e cekim në vazhdim njërën prej këtyre veseve, jashtë zakonisht të shëmtura, le që janë të shëmtura si vese dhe si smundje shëqërore, por belaja është edhe më e madhe, kuri I gjejmë ato të përhapura në shëqëri, sepse gjdo smundje është smundje dhe nuk mund të thuash ndryshe, por kur ajo smundje, ajo virus, ajo murtaj, apo ajo epidemi e qfarë dë loji qoft, është diku në fund të dynjas, njerëzit e ndjejnë më lehtë dhe jetojnë më të qetë, sepse ajo është largë tyre, ndërsa nëse ajo epidemi I ka plën trupat e tyre, apo një pjesë të shoqërisë së tyre, atëherë vaj halli për atë shoqëri, dhe gjithsesi rreziku është I madh, dhe gjithsesi duhet ketë parasysh, apo të merret parasysh më shumë, dhe më me seriozitet ajo bela dhe ajo epidemi, e ajo qka domi të themi me pak fjalë, është rëshfeti vëllëzër musliman, rëshfeti fjalë arabe e përdorur në Kur'an, fjalë arabe e përdorur në sunnet pejgamberit alayhis salam, dhe gradualisht ka ardhur edhe tek ne dhe me të njëjtin kuptim, rëshfet me I dhan dikuj diçka për me marrë hakun të drejten e dikuj, me ja zan vendin dikuj, rëshfet me I dhan dë një prisi apo njeri u I cili gëzën pëst për të marrur ndë një të mirë nga aj, për të marrur, për të shijuar ndë një interes tanin, që në realitet nuk e meriton dhe nuk të takon, por thjesht ke lakmi dhe e din se nuk ka mundësi me arrit deri tek ajo shumë apo ajo para, nuk ka mundësi me arrit deri tek ajo pozit apo gjësand që e synon, vetëm se me rëshfet, andaj zbutet zemra se dunjaja është e ëmbël dhe mashtrohet robi Allahut dhe jep rëshfet, e ai që jep rëshfet ka dhanë zjarrën të gjehnemit, e ai që e merë rëshfetin ka marë zjarrën të gjehnemit, e ai cili ndërmjetësën mes ati që kërkon dhe ati që japë, edhe ai ka ndërmjetësue në zjarrën të gjehnemit, edhe që të tre të hidhruar nga I madhi Allah në këtë dynja, dhe I pret dënimi Iran dë ditën kur dë dalin para të madhit Allah, të bareke wa ta'ala. Vëllezër musliman, ne si shoqëri kemi pasur vetë dukuri jashtë zakonisht mira, ne si shoqëri kemi qenë të pastërt dhe të shëndosh nga shumë smundje, ndoshta ato edhe kanë ekzistuar, por për faktin se kanë qenë me një dozë shumë të vogël, për faktin se kanë qenë shumë pak të përhapura, për faktin se janë bërë mshëft dhe ne të tjertë nuk I kemi vrejtur, nuk kemi qenë në dije fort, për këtë smundje ka qëtë madhe të shëqëris e cile ka kapluar vendin tonë gjatë këtyre viteve në veçanti pas luftës. Hasbun Allahu wa ni'mal wakil, e na mjafton neve I madhi Allah azza wa jall për balë këtyre smundjeve të mëdha shëqërore, për balë këtyre dukurive të shumëta negative, për balë këtyre veseve të një pas njëshme, të cilat I gjejmë ymetin, shëqërin, popullin ton, të gjyturan to Allahu na ruaj. Pa dyshim,
se ai cili është më larg pams, ai cili e kupton më mirë halalin dhe haramin, ai cili e ka zemrën e shëndosh apo e ka më të shëndosh se sa ata që i kanë zemrat e smura, e kanë për obligim me u atërhjekur vrejtjen popullit, miletit dhe shëqëris, ndaj gjdo smundje dhe gjdo ves që i godet, sepse Allahu i madhruar në ka urdhruar, wal të kum minkum ummetun, jedhune ile lëkhejri, wa je murune bil ma'rufi, wa jenhune anil munker, let ketë njerëz prej jush, nga mesi i ju, të cilet urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja, e ne e kemi për dëtyr, të urdhërojmë vëllezërit tanë për të mirë, dhe të ndalojmë nga e keqja, e pastaj ana ndëgjojnë, ana ngojnë, ana pasojnë, a ju mbushet mendja se ne e kemi mirë, a e zbatojnë atë qka ne prej tyre kërkojmë, a largohen prej asaj që ne indalojmë. Mëtej, Allahu nuk në ngarkon, dhe ne e hjekum obligimin dhe borqin ton, e umbetet atyre të përlahen dhe balafaqohen, ti vuajnë ato pasoja të atyre mkateve në këtë dynja, se kur përjet haramit, hajrin nuk kanë meja pa, kur përjet Allahot lumëtor në këtë dynja nuk ka me ilan, e ilmir është aji cili e refuzan urdhërin e Allahot dhe të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Vëllezër musliman, argumentet për haramin e prerë dhe pa dëshim të rëshfetit me të gjitha llojet e tij janë të shumta në Kur'an dhe në Sunet. Ka thënë Allahu Azza wa Jall: "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam." Dhe mos e hani pasurinë e njëri tjetrit në mënyrë jo legjitime me haram. Nuk ke të drejt me hunger me shfrytëzue pasurin e tjetrit jashtë mënyrave legjitime, sepse pasuria e tjetrit për ty është haram, ashtu sikur se nderi i tjetrit që për ty është haram, ashtu sikur se gjaku i tjetrit që për ty është haram. Krejt këtu janë haram mësnesh, me ajete koranore dhe me hadithet pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. E ka than aleyhi salatu wasallam: "Kullu l-muslima l-muslimi haram, dëmuhu wa maluhu wa irduh." Gjdo musliman e ka haram për gjdo musliman tjetër, gjakun e ti, pasurin e ti, nderin e ti. Dhe ka than alayhi salatu wassalam: "La yahillu malu mri'in muslimin illa bi tibi nafsihi." Nuk lejohet, nuk ka të drejt muslimani as një njeri që ta marr pasurin e vëllait të tij vetëm se duke qen edhe ai razi, vetëm duke qenë legjitim dhe në rrugën e të madhit Allah, respektivisht sipas normave të lejuara në legislaturën e Islam, dinin e të madhit Allah te bareke ve teala. Po vëllezër musliman, na ka kapluar rëshfeti, e ky rëshfet është një bela e madhe e shoqërisë tonë, është një virus i cili i a han mushkinit kësaj shoqërie, e pastaj e han krej trupin e kësaj shoqërie, dhe shkatrohet kjo shoqëri si që shkatrohet ai trup në të cilën ka kancer. Nuk ka mundësi me jetuar, por mpytje është koha sa jeton. Ai trup në të cilën ka virusa,
të kancerit, gjithashtu nuk ka mundësi të jetoj ajo shoqëri, të shkon gjatë apo shkurt, e cila në të është e zhytur dhe përhapur korrupcioni, rëshveti Allahu na ruaj. Çdo ditë e për të poshtë, çdo ditë e më keq, çdo ditë e më keq se sa dita e djeshme, çdo ditë bela mas belaje, çdo ditë duke u prishur morali dhe karakteri, duke u gjveshur njerëzit nga vlerat e tyre të cilat i kanë kultivuar, çdo ditë njerëzit kinë se në një farë mënyre duke u detyruar apo duke ju imponuar me u zhytur në haram, shoqëri pas shoqërie, shtres pas shtrese, individ pas individi, deri sa ti ka plan krejt shoqërin e Allahu na ruajt. Pastaj zbret dënimit madhët Allah dhe mos pëtmo se qka i gjenë ata njerëz. Povlëzër muslimon, rëshveti prej smundjeve të mëdha të cilat e janë zin i jetën njeriut në këtë dynja, çdo pjesë e trupit, çdo pikë e gjakut, e cila është formuar prej ati ushqimi, që është hunger, është ble, është përfituar në përmjet mënyrave jo legjitime në këtë ras për i rëshfetit, zjarëmi gjehnemit ka më shumë për parësin ndaj saj, ka thonë alejhi salatu wassalam, kullu lahmin embetehu suhtu fennaru awla bihi, e kanë pytur qka është suhti ja Resulallah, ka thonë arrashuatu fil hukëm, çdo pjesë e mishit e cila bien rritet del në trup, nga rëshfeti zjarmi ka i gjehnamit ka më shumë për parësin da i ti, bile jo vetëm kaq, por edhe duaja nuk i pranohet ati individi i cili është ushqyer me haram. E njëra prej mënyrave rrugve të haramit është edhe rëshfeti. Lutë Zotin sa të dush, që i durt lartë sa të dush dhe lutu, duaja nuk pranohet për ate, apo prej ati i cilin barkun e vet ka futur haram, është veshur me haram, është mbathur me haram, kuzhina e ti me haram, fa enna juste gjabule, ka thonë aj i bekuar alejhi selam, e qysh me ju përgjigj ati lutja dhe duaja, Allahu na ruaj. Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ma min qaumin yadhharu fihim ar-rusha illa ukhidhu bir-rub, nuk ndodh që në ndonjë vend, në ndonjë shoqëri, në ndonjë mes të përhapet rëshfeti e që atë shoqëri mos ta kaplon paniku dhe shqetësimi, pra kur Zoti rahat nuk ka me i lan. Dhe shikoj sot ata njerëz në veçanti të cilet punoj në pushtet dhe janë të zhytur thërë në rëshfet, shikoj se si ka ka paniku dhe stresi nga friga se mos pëzbulohen, e po shkojnë në burg e nuk e kanë gajle për burg, por e kanë gajle se po koritën dhe po nënçmohen, e po përbuzën këtë dynja para njerëzve. Pra edhe nëse nuk i zbulon Allahu, prap nuk ka me i lan qet, nuk ka me i lan rahat, por kanë me vujtor, kanë me u stresuar dhe kanë me jetuar në panik, sepse e kanë hunger njërsen e shoqëris, e kanë hunger njërsen e rabëve të Allahu të zëvëgjel, e ata janë të mallkuar, e ata janë të mallkuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë lanallahu rashi wal murtashi war raish, Allahu e mallkuft
atë i cili jap rishfet dhe atë i cili merr rishfet dhe ai i cili ec mes atij dhe mes atij për t'ua koordinuar dhe për t'ua hapur rrugën e rishfetit janë të mallkuar mbi ata që zbret mallkimi i Allahut ditë bardha për ta nuk ka po vëllezër musliman në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kisha pas shumë dëshirë që këtë hadith të vërtet ta ndëgjojnë krejta ata të cilët punojnë në institucionet e shtetit dhe në ato private sepse mund t'ju vynë dhe t'ju hinë punë kë hadith shumë pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam e dërgoj njërën prej shokëve ti të filan fisi kabilja për me mledhë zëqatin pasurin e muslimonëve, sepse ish përndante shokët e ti ingarkante, filan ishkante filan fisi kabilja, e filanit ishkante filan fisi filan kabilja, e vlerësën e logaritë zëqatin, dhe u amër njerëzve zëqatin dhe e sjell poshtë në Medin e ja dërzën pejgamberit alaihi salam e pastaj pejgamberi e shpërndan në mënyrën dhe në formën që ai e shef vet alaihi salatu wassalam. Njëherë pra dërgoj një shok të vetin të filan fisi kabilja me mbledhë zëqatin e aj i bekuar u mashtru me pasuri, e njeriu është i dëpt dhe i lig, veç ate që ka forcan Allahu, andaj kur mësi që kraht, se je i fort, sepse mundesh me qenë i fort për një moment, për momentin tjetër me u dëpsu, e i fort është aj që Allahu ate e forcan, andaj gjithmon mbështetju Allahot dhe kërko prej ti me të forcu Allahu dhe me të bat fort më para gjdo sfide, gjdo harami, para gjdo sprove dhe gjdo të ligen këtë dënja deri sa të takojmë Allahun e madhruar. Banort apo pranart e atyre bagtive atje në atë fesë, o morën veshme zveti me korruptue këtë shokun e pejgamberit alaihi salam dhe i than a diçka ti merë disa prej zeqatit, disa pasuri por a disa krerë të baktive por që ty po te pëmna diçka kjo është enkas për ty na me dëshirë dhe me qef po te pëm dhe lena rahat e të qetë. Pra a i pajtoj e morë i pasurin e zeqatit, por nuk u kujdes shumë për te, sepse i hinin qef dhe o mashtru mas asaj pasunie që i adhan, ata pranar të atyre bagtive. Dhe a i shkreti erdi në Medin, tu mendue se ka krye detyren mënyren më të mirë, dhe i tha pejgamberit alaihi salam, që të bagëti dele e dhen e deve janë për juve, ndërsa që të tjerat janë për mu, janë për mu sepse ata mu e mi kanë dhanë. E pejgamberi Zotit o mërzit, e pejgamberi Zotit o nërvëzu, e pejgamberi Zotit o shqetsu, sepse e kuptoj mirë që këni jeri ko ka mashtru dhe i ka shkel normën fetare është korruptu, ka marrë rëshfet e pastaj ai i bekuar nuk mundi me hesht dhe tha i të bëj njerëzit dhe tha o ju njerëz qka është puna e ati filani e dikuj ndonjë individi dhe personi e nuk e përmendi me emër në mënyrë që mësme o korit dhe mësme nënqmu dhe mësme o pështruhe në këtë dunja, por aje kupton
e kupton çka është puna e një individi personi që unë e dërgoj me mledhë zeqat, me mledhë pasurin e muslimanve, e këthët kja është për ju, ndërsa kja është për mu. Pse ai nuk rrin shtëpin e vetë, e me këqyrë pastaj ne çka po i japim, nëse dojna me i dhanë më shumë se sa që meritën, nëse dojna me i dhanë më shumë se sa kontratën që e ka, pra e konsideroj ai i bekuar rëshvet dhe haram, e kjo është ka ndodhë se të vëllëzër muslimon, krejta ta të cilet janë të autorizuar në ty gjitha ministrit dhe në ty gjitha kompanit, apo thuj ndash në shumicën absolute të tyre, sepse çdo kund ka përjashtim dhe ne nuk i përjashtojmë burrat e mirë dhe të sinqert, e lusim Allahun që ju t'jeni prej tyre dhe ata që na ndëgjoj neve ja Rabbel Alemin, ata pra që janë të ngarukuar me furnizue dikon shtetin, qeverin, firmen, kompaninë të tjerë. Imagjino deri tek në spital me i furnizuet smutit me barna, edhe aty korruptohen la ilahe illallah dhe i marrin barnat e skaduara që u ka skaduar afati, apo i marrin barnat të një niveli më të ult, apo diku tjetër mallin marrin mall më të ult, apo i fryejnë fakturat për me i rajt, për me i rajt pronar, apo për me mshef krimin e tyre që e kanë bërë. E Allahot nuk jam shefin krimin, Allahot nuk im shefet kë krim, ajo është i mallkuar nga pejgamberi alayhi salatu wassalam. Po vëllezër musliman, tut një Allahut azza wa jall e mos i hapni gjepat para rëshfetit dhe korrupcionit. Më mirë me hongër buk thot, më mirë me hongër buk me kryp, se sa me hongër hidhrim të Allahot në këtë dunja, e gjehnem kur dalim para të madhët Allah në ditën e gjikimit. Dhe mjerisht, shumica e vendeve të cilat ka korrupcion dhe rëshvet nivelit lartë, janë vende islame, e në mesin e tyre edhe ne si musliman me shumic absolute, dhe këtu të vjeni nati edhe më shumë, dhe këtu belaja është edhe më e madhe. Pse këta musliman, kore din zotin hak, kore din haramin hak, halalin hak, harami është haram, halali është halal, dita gjykimit është hak, gjenete dhe gjehnemi janë hak. Pse këta muslimon i mashtron shejtani i mallkuar, vetëm e vetëm ma shumë për të fituar, e ma leht me u pasuruar, por qka dvyna jo pasuni, që Allahun te është i hidhruar, Allahun naruaj. Vëllëzër muslimon, tem e gjatë, tem e ndishme dhe e prekshme, tem e përhapur me të madhe në shëqëri, Allahu e spastrof këtë shëqëri nga të nasmundjet e prejtyre edhe kja e ja Rabbel Alemin. Ulemaja kanë folur edhe për një rast tjetër, sepse çdo gjë kur të mbyllen, apo çdo kohë, çdo vend dhe situatë kur të mbyllen dyrët e tëna, Allahu i madhruar hap derë tjetër. Me fjalë tjera, nëse përhapet korrupcioni e rëshfeti derë në atë shkallë sa që nuk mundesh me lëviz, as prej derës shpis nuk mundesh me dal, pa i dhanë dikuj korrupcion, qka me bë muslimant e ndershëm, qka me bë muslimant e devatshëm, të cilet e besojnë Allahun hak dhe e urrejnë me të madhe punën e keqe, po ja që janë mesin e të këqive. Kanë thanë ulemaja, Allahu i pastë mëshiruar, se nëse njeriu nuk ka mundësi me marë hakun e ti, nëse muslimani nuk ka mundësi me e realizu dhe plotësu
atë nevojë dhe dëshirë të cilën e ka dhe e meriton, i mbyllen të gjitha dyrt, e vetëmja derë është me dhanë korrupcion, në me dhanë rëshfet, në kitë rast i lejohet këti me dhanë rëshfet, por jo me një të rëshfetit dhe i bindun se kë është haram, por po i imponohet, po dëtërohet i shkreti dhe duke ra istighfar dhe duke lut Allahun që krejt harami të bije mbi kryt e ati i cili po e pranon, po e merë dhe po e kërkan rëshfetin, si që kemi raste të shumë tasët, duke filluar prej spitaleve atje, ku pacienti qytetari i shkret, mbetet me një muaj, e dy, e tre në shtrat, për gjys ore me hyë në operacion, sepse nuk i japë 100-200 euro rëshfet, e tjetëri atje nuk mundet me debërtu me u prënua në fakultet, sepse dëpërtojnë djel të djemt e atyre të cilet veç e tyne është kjo Kosovë, e e jonja si kurse mës me kanë, deri tek në për vendet punës të ndryshme, ku pa qenë ndonjë militant i ndonjë partije, pa qenë ndonjë dalavergji dhe dilingji, nuk mundesh me depërtu dhe raste të ndryshme të shumë të atë mbyllën dyrt me sinceritetin tënë, me aftësit e tua dhe me profesionalizmin tënë, nuk mundesh ndryshe me depërtu, vetëm me rëshvet e ke halal me emrin e të madhit Allah të bareke vë të ala, por si që thash me ra istighfar dhe me lutë Allahun që gjunahit bjen mbi kryte e ati që e kërkan dhe e pranon. E disa prej ulemave kanë thanë mëse quaj ata rëshvet, por quje hedije, e disa tjerë si që thashe konsideroj, apo e fusin në grupin, apo në rangun e gjërave të dëmës dëshme të imponuara, ku nuk ka rrugdalje tjetër muslimani pas asaj, Allahu na nxirt nga kjo situatë. Hiq e mirë që nuk është, ja Rabbel Alemin, e nasilt një gjendje dhe situatë më të mirë, ku mbretron drejtësia dhe mirësia mes njerëzve, ku respektohet nderi dhe pasuria dhe gjaku i tjetrit, ku njerëzit jetojnë të lirë dhe të barabartë, e kjo bëhet duke i pri shoqëris njerëzit e mirë, e kur do të vinë ata të mirë me na pri, nuk e dim, por një gja e dim, se ajo si duket ende është largë. Allahu na përmirësoft gjendjen tonë, ja Rabbel Alemin, e na i falë gjunahet të mëdha dhe të vogla, ato që ka i dim dhe nuk i dim, Allahu me amin, bini istighfar, vëllëzër musliman, për vetë vetën tuaj familjet e juve dhe për krejt musliman, se Allahu është falës edhe i mëshirë shumë, estagfirullahi li wa lakum, wa lisairil mu'minin, من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم